Jemi këtu me doktor Amir Recepi, endokrinolog. Me doktorin do të flasim për shkaktarët që qojnë me obezitet, cilat së mundje shkaktohen nga obeziteti dhe si trajtohet obeziteti. Çka është obeziteti apo mbipesha? Përshëndetje juve dhe faleminderit që keni ardhur për të na vizituar në klinikën endokrinologjike të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Sot do është dita botërore e obezitetit, kjo ditë shënohet në të gjithë botën. Obeziteti ka një rëndësi të madhe dhe prek sot aktualisht prek rreth 800 milion njerëz në botë, ndërsa milionat të tjerë janë të atakuar ose të rrezikuar për të prekur nga kjo sëmundje. Pra, obeziteti është bërë një problem global, prandaj është e nevojshme që të merren masa në nivelin lokal, kombëtar dhe ndërkombëtar për mjekimin dhe parandalimin e këtij problemi. Sipas OBSH-s, obeziteti definohet si akumulim ose grumbullim jo normal i masës yndyrore në trup dhe kjo paraqet rrezik ose risk për shëndetin. Për ta përcaktuar obezitetin, zakonisht përdoret indeksi i masës trupore ose siç njihet edhe ndryshe në gjuhën angleze BMI, Body Mass Index, që paraqet raportin në mes të masës trupore, pra e shprehur në kilogram, në raport me katrorin e gjatësisë trupore. Normalisht indeksi i masës trupore është në vlera prej 19 deri në 25 kilogram për metër katror. Një BMI më e lartë se 25 hynë në kategorinë e mbipeshës. Do me thonë, BMI 25 deri në 30 klasifikohet si mbipesh. Mbi 30 BMI hynë në kuadrin ose në grupin e obezitetit dhe një masë trupore BMI më e madhe se 40 kg për metër katror klasifikohet si obezitet ekstrem. Ka edhe parametra të tjerë, metoda të tjera për të përcaktuar obezitetin, ku mund të mirët masia ose raporti në mes të belit dhe ijeve. Normalisht një raport normal të personat e shëndosh ose normal të femrat është më i vogël se 0.8, ndërsa të meshkujt më i vogël se 0.9. Një raport në mbi këto vlera është shoqëruar me probleme të tjera, si që është për shembull diabeti, sëmundjet kardiovaskulare, apo edhe probleme në aspektin reumatologjik ose probleme në sistemin cerebrovaskular. Doktor, cilat janë simptomat e para të obezitetit? Simptomat e para të obezitetit, natyrisht, do me thënë kjo fillon me një pesh të lartë, e cila karakterizohet me një BMI të lartë, si që përmendëm më herët, dhe një person i prekur me obezitet, shoqërohet edhe me problemet e tjera, dhe këto përdoren, do më dhënë, hinu kadrin e simptomeve, zakonisht mund t'jen të shoqëruar me rrezik për diabet, mellit, apo sëmundjen e shqeqerit, me probleme kardiovaskulare, si dhe mund të shoqërohen edhe me tension të lartë, apo sëmundje cerebrovaskulare. Gjithashtu këta pacient, për shkak të peshës së madhe, kanë probleme edhe me nyje, pra me të ecurit, dhe probleme me frymarrje, lodhje të theksuar për shkak të vështirësisë në ecje. Obeziteti tani më i prek të gjitha moshat, nuk janë të kursyera asnjë prej moshave, preken gjitha moshat, është karakteristikë se viteve të fundit, do më thënë po preken gjithnjë më shumë, edhe moshat e reja, do më thënë fëmit, dhe për çdo 10 vjetë është parë që atakimi i fëmive prej obezitetit është dyfishuar. Do më thënë këtu po flasim për shkaqet e obezitetit. Obeziteti është një problem ose një sëmundje multifaktoriale që ka shumë shkaqe. Ndërto janë e para është faktori genetik, do më thënë ka një prirje që obeziteti prej prindërve të përcillet të fëmijët. Mënda i ka arsye psikologike, do më thënë stresi, që në oreks të shtuar dhe kjo përcillet me shtim në peshë. Mënda i ka dhe kultura dhe shoqëria ndikon, do më thënë ka disa kultura që nxisin për të ngrënë më shumë, dhe mënyra, do më thonë, mënyra kohëve të fundit, mënyrë jo e shëndetshme e të ushqyerit.
Këto ishin faktorët kryesor. Por ka edhe sëmundje të tjera që mund të shoqërohen me obezitet. Këto janë faktorët sekundar ose dytësor. Për shembull, një sëmundje tjetër endokrinologjike, siç është hipotiroidizmi, apo funksioni i zvogluar i gjendrës tiroide, sindroma Cushing, e cila karakterizohet me obezitet trunkal ose përreth barkut, mandej ka probleme diabeti mellit, problemet me çrregullimet e hipotalamusit, përdorimi i bardhnave, veçanërisht përdorimi i kortikosteroidëve, antidepresive, antipsikotikve, këto shoqërohen me shtim në pesh, pra mund të, për shkak të përdorimit të bardhave, mund të preken pacientët, për shembull, nga sëmundjet reumatologjike, nga përdorimi i kortikosteroidve. Obeziteti, si që thamë edhe njëherë, shoqërohet, apo paraqet një faktor risku, reziku, për sëmundjet të tjera, si që është për shembull, diabeti mellit, sëmundjet kardiovaskulare, ku hyn hipertensioni, problemet cerebrovaskulare. Në kohën aktuale është parë që personat me obezitet janë shoqëruar me komplikime më të rënda prej COVID-19 në kohën e pandemisë. Normalisht ne rekomandojmë që të prevenojmë ose të parandalojmë sëmundjen. Kjo konsiston në një dietë të shëndetshme, aktivitet fizik dhe një mënyrë e të ushqyerit dhe kontrollet e rregullta, domethënë në te mjekët, ku mund të jenë të përfshirë endokrinologu, nutricionisti, kardiologu dhe të tjerë. Normalisht ne e vëmë theksin edhe tek që këta persona shpeshherë stigmatizohen, paragjykohen. Kjo nuk është një sëmundje që varet vetëm prej tyre, prandaj këta persona duhet të motivohen, duhet të përkrahen dhe të mos stigmatizohen.